rilindja shqiptare dallohet edhe për figura të qëndësishme që aq më tepër në ditët e sotme kanë marrë vlerë. Çfarë dallonte Ismail Qemali nga gjithë këta? Shiko, Ismail Qemali, prandaj e thash në fillim që ne duhet i shohim gjërat me kujdes dhe historia nuk mund merret e shkëputur. Gjëja ne u kujtuam në fund, siç e paraqesin këto sharlatanët, që kujtuan në fund se bën ministër në Turqi, erdhi këtu dhe bëri pavarësinë shpejt e shpejt. Nuk kishte punë kështu pavarësia. Se shqiptarët kishin, unë mund të them minimalisht, përpjekja e parë, dhe kjo duhet theksuar se nuk e thekson fare historiografia jonë. Përpjekja e parë për shkëputje nga perandoria, nuk po hyte pashallëqet se është Ali Pasha patjetër dhe Bushatllint me ato tentativat e tyre, po e lë atë periudhë pavarësisht rëndësisë që kanë këto zhvillime dhe pashallëqet kanë dhe lëvizja Ali Pashës, qoftë në pavarësinë e Greqisë, por dhe në të Shqipërisë ka rolin e saj të rëndësishëm, sepse ringjallin ndezi atë zjarrin, po themi, dhe pikërisht në 1828, pa u përmbyllur komplet revolucioni grek, ne kemi kuvendin e Beratit, kuvendin ndërkrajnor të Beratit, që nuk e përmend njeri, i organizuar pikërisht nga gjyshi Ismail Qemali, Ismail Vlora i Vjetri. I cili mori pjesë në luftën e Janinës, në mos gaboj. Patjetër, jo vetëm të Janinës ka marrë jati më tepër, Mahmud Vlora, por ai ka marrë pjesë ishte në luftimet, domethënë me trupat e tij që ishin me mira trupa, po flasim 5.000-6.000 trupa, kryesisht nga Labëria, nga kjo krajinë, ai ishte duke luftuar për perandorinë osmane kundra të grekëve. Por bën një gjë, të riqet, në mes, po flas në 1826, në vitin 1820, kur ishin të ndezura luftimet, të riqet, dhe këto janë të shkruara qoftë në dokumentat e kohës, në shtypin ndërkombëtare, kështu me radhë, janë të dokumentuara këto që po them, dhe të riqet dhe kthehet në Vlorë me gjithë trupat e tij. Dhe kjo u interpretua dhe u prit shumë keq nga turqit. Dhe sultani ka lëshuar ferman. Në fermanin e tij thuhet që o do vritet ose do internohet bashkë me të vllajën e tij, ishte Beqir Vlora, Selim Pash Vlora e kështu me radhë, që kanë qenë disa nga ato figurat e familjes atëhershme, sepse kjo familje mizotronte në jugun e Shqipërisë, në këtë krajinën, po themi pashallgun e Beratit, Berat, Vlorë, i është quajtur Sanxhaki Beratit. Dhe kishin forcë, se atëherë matesh me forcë, me trupat, sa trupa mobilizohej, sa fuqi kishte ushtarake. Dhe ai të riqet, vjen në Vlorë, sepse nuk i kishin paguar as ato shpenzimet e luftës, dhe bën këtë kruvend në 1828. Dhe po të shikoni dokumentat, ai thotë, ne duhet cilemi shqiptarisht, u shkruan krerëve të tjerë shqiptarë, se aty kanë qenë gjithë krerët, po themi Zenel Gjoleka dhe prisit e kohës. Pra gjithë të mëdhenjt, po themi, po kryesisht të krajinave të jugut, sepse Bushatllint, pas rënies Ali Pashës, vazhdonte Pashalluku Shkodrës me ato peripecitë e vet, po nuk u përfshin, nuk e përkrahen këtë lëvizje, po themi, sepse kuptohet që ata shikonin atë shtet, ishte, si me thonë ato qytetet të shtetën, ato pikpamja të, nuk jemi të shtetit kom. Me skinitetet shqiptare. Ata shikonin, po, jo vetëm shqiptare, po ishte dhe mentaliteti, le ta quajmë, dhe i kohës, po dhe kjo, që thatë ju. Tani, Ismail Vlora i Vjetri mbledh në Berat, dhe pikërisht në nëntor, në fillim të nëntorit, në 5-8 nëntor 1828, dhe i mbledh krerët e jugut, mblidhen bashkë të gjithë krerët më të shquar të asaj periudhe, dhe ai ju thotë që ne duhet të përpiqemi dhe nuk do të luftojmë grekët, sepse do gjendemi ne në ato pozita nesër. Do të mendojmë, thotë, për vatanin ton, për Shqipërinë, thotë. Dhe kuptohet që kishte spionët e vet dhe brenda aty, dhe një prej tyre, është dhe me emër, ai i shkruar një nga ata pashallarët, po i quaj belerët e jugut të Shqipërisë. Ai i raporton sultanit dhe i thot, ai ishi pa udh, është kundra perandorisë, është kundra kësaj letrën e zhvillimit të gjithë përmbajtjes së kuvendit. Pra ai jep me detaje. Mund të thuat emrin këtij? Në mos gaboj, ka një emër që mund ta gjejmë, nuk është sekret emri, është një emër ishte na përmeti në mos gaboj, një nga këta të parët e asaj zone. Dhe patjetër që edhe emri ekziston, sepse është e shkruar, thotë, filani shkruaj, nxjerrin vetë turqit, vetë i kanë historianët turqë këto, kanë shkruar edhe emrin e tij. Jo, thash mos ishte një personazh i njohur. I njohur për ka qenë për atë periudhë, po jo nga këto personalitetet, po themi shqiptarët që ne i njohim, këto patriotike. Jo nga këto në këtë kategori, por një nga ato të kohës ato, me influencë në zonë. Dhe turqit ç'bëjnë? Dhe ka qenë është një pasha gjeorgjian që në atë moment sultani e dërgon me detyrë vali të Janinës dhe ishte gjeorgjian në origjinë ky, i marrë me atë sistemin e dervishemes,
dhe kishte këtë pseudonimin Reshid Mehmet Pasha, po pseudonimin e kishte I Munduri, sepse në I betejë me rusët më vonë humbet edhe I ngeli ky Daberhori, thonë, I Munduri, por shqiptarët ai ka masakruar në mënyrën do të thoja më mizore, sepse ka bërë 2 masakra. Përveç kësaj që po flasim, pra ai e thret një anin Ismail Vlorën, dhe I thonë të gjithë këto krerët e jugut, I thonë mos shko se është kurth. I thotë hajde sepse ka ardhur fermani, ju do bëni vali. Vali kuptohet guvernatori I gjithë jugut të Shqipërisë. Janina ishte kryeqyteti I vilajetit Janinës, po flasim. Ky shkon me ja 500 trupat vetë. Shkon atje, ai në pabesi e vret, sa mbyll dyert e kështjellës, trupat ja shpërndan sepse të shplodheshin, I thotë hajde të bëjmë ceremoni shpejt që në pabesi e vret. E vret, kokën ja presin, domethënë është një ngjarje që la zhurmë për kohën, u ngrit në kryengritjes gjithë Vlora atëherë, vllai I tij Beqir Vlora, janë dokumentet që e përshkruajnë, mori në kontroll thotë gjithë territorin e Labris, kryengritje e madhe, ikën fare turqit, dolën nga kontrolli në atë periudhë, në ato vite Krajina, dhe në 1830, pra po flas janar, kjo ngjarje ka ndodhur në 5 janar 1829, vrasja e Ismail Vlorës së Vjetrit. Ndërkohë në 1830 ne kemi masakrën tjetër të manastirit. U vran gjithë krerët e jugut të Shqipërisë. Po flitet për mirat vrarë bashkë me ato nga belerët e vegjël, gallarët e vegjël deri të gjithë shumë pak shpëtuan aty. Shumë pak shpëtuan. Thuhet që prapë në një kurth nga një njëti person. I thiri për një parat gjoja për demonstrimi për nder të këtyre, dhe I vrau dhe I masakruan shqiptarët dhe mori 2 goditje shumë të fuqishme kauza shqiptare në këto momente. Po, këtë sidomos të dytën e quajnë një humbje të madhe. Absolutisht, u vran të gjithë. Goditja pa, se këtu u vra vetëm Ismail Vlora dhe I mori hakën pastaj Zenel Gjoleka, që njihet nga historia, shkojnë Janin edhe u akmor. Por vrau këtë Gjergjani? Nuk e vrau dot Gjergjani, sepse vetët e ndipsi I tij, kryesor, dhe ai thotë jueni pashaj se kam I letër, po I thotë edhe e godet me kam, por që quaj se e mori hakën, sepse kok më kok. Si ishte tradita, zakoni. Ai vajti më njëherë, pra pasi sollën trupin në Vlorë, ju thotë veja e tij, ju thotë erdhi thotë po solli turpin me vete. Sepse thash la gjurmë të mëdhaja kjo vrasje, dhe pati shumë revolt në popull. Dhe vrasja në mënyrë pa besë kështu më radh. Po prapa ai Gjergjani që kishte edhe një farë urrëtie, po themi, për shqiptarët, ky Reshid Pasha, Mehmet Reshid Pasha, dhe më njëherë, dhe sidomos në 1829, më njëherë pasi vrau këtë dhe u ngrit populli, e thret sultani e bëri më njëherë Grand Vezir, u bë kryeministër, pasi organizoi këtë zhdukjen e Ismail Vlorës. Pastaj bëri 1830 në pozitën e vezirit edhe këtë Grand Vezirit, pra po flas kryeministrit të Perandorisë, bëri edhe këtë tjetër në 1830, 2 goditje shumë të rënda për kauzën kombëtare. Kështu që turqit treguan që nuk do ta linin Shqipërinë. Mbaroi revolucioni grek, por Shqipërinë nuk e lëshonin kollaj. Pastaj rikthehemi te Tanzimati, kemi Tjatin e tij. Është Mahmud Vlora, që kemi kryengritjet e mëdha të Tanzimatit, kemi kuvendin e Labrisë, dhe internimin e tij, dhe të Ismailit vogël në atë moment. Se 3 vjet që internojnë gjithë familjen pastaj, pasi shtypet me dhunë dhe Tanzimati, dhe këtë fëmijë 3 vjeç, 4 vjeç shkojnë në Selanik bashkë me tjemën, motrën dhe të vllajën. Ndërkohë Tjatin bashkë me Selim Pashën, xhaxhain e tij, I çojnë në Anadol ose në ato shkretirat e Turqisë për disa vite. Rikthehen përsëri kur? Në vitet kur Grivasi, generali Grivasi ashtu quajtur I gregu, me trupat e tij, pasi u konsoliduar shteti grek, në vitet 1850-1854, rikthehen me trupat e tyre për të marrë Janinën, sepse ishin fuqizuar, disitë mund ta përballonin edhe një përballje tjetër me turqit, pas konsolidimit të shtetit. Dhe në këtë moment ka dhe një zhvillim tjetër që turqit fillon një politik tjetër, paqëtimi me shqiptarët në këtë periudhë. Dhe në Shqipërinë e epërme, dhe në Shqipërinë e poshtme vjen 2 guvernator që kishin lidhje familjare dhe me Vlorët, po ishin dhe nipër të Ali Pashës. Pra djemt e djalit të tij, niprit e Ali Pashës të Pelenës. Pra fillon një politik paqëtuese Turqia dhe njëkohësisht rikthehen, marrin pozitat që kishin pasur I atit të tij. Rikthehet në Vlorë, merr pozita dhe lufton, I sprapsin trupat e generalit Grivas në Janin. Por ndodh një gjë tjetër. Sepse ne ishim midis 2 zjarreve, domethënë ne kërkonim pavarësinë, donim të bënim aleancë me grekët. Jati Ismail Qemalit ka dhe një dokument, flitet për një dokument që e Qeren Vlora bile se përmend në kujtimet e tij, thotë që është në parlamentin Helen, ku flitet për një mbretëri duale,
greko-shqiptare, që të ishin të përbashkëta, siç ishin perandoritë, po themi, ka pas modele, Austro-Hungaria, këto. Po disa gjëra të përbashkëta dhe disa veç e veç, por të ishte një mbretëri për shkak të traditave, të ngjashmërive, të ishte një mbretëri duale. E përkrajin një pjesë, sepse ishin arvanitas, siç thamë, ishin faktorë i rëndësishëm, e përkrajin një pjesë e tyre dhe kryeministri i kohës, por nuk e përkrajin një pjesë tjetër dhe nuk dështon ajo. Por gjithsesi ishte edhe ky dualiteti dhe në politikën e Greqisë, pra kishte një rrymë pro-shqiptare dhe aty, pra pro-ndihmesës ndaj kauzës tonë. Por nga ana tjetër, jati i tij lufton kundra grekëve, i spraps dhe turqit nuk i paguajnë trupat e tij. Dhe detyrohet ai për të ruajtur cipën nderin, të shesi disa nga çiftliqet, jo të shesi, por shumicën e tyre, dhe t'i paguajë nga xhepi për të ruajtur nderin, fjalën e dhënë nga njerëzve që e kishin ndjekur pas, shet pronat e tij dhe u jep pjesën që u takonte luftëtarëve. Dhe një nga arsyet që Ismaili pastaj nuk kishte një pasuri të madhe, po ta krahasojmë, është një, se nuk po them se është vetëm kjo, sepse po të ishte i dhënë pas pushtetit, pas pasurisë, mund të kishte bërë pasuri se ka pasur shumë pozita të larta në perandori, siç kishin e kushurinë e tij, që i shtuan pasuritë gjatë periudhës që me ofiqet që kishin. Ndërkohë që ai nuk e kishte edhe këtë synim, dhe por një pikë tjetër ishte kjo, që ai trashëgoi patjetër pasurinë nga jati, por jati për nder bëri edhe këtë gjë. Dhe nuk e paguan me letra me vlerë turqi, po s'mund të gënjente njerëzit me letra me vlerë. Kështu flitet, pra, në këtë formë i gënjyen ose donin ta dobësonin faktikisht. Ishte një taktik.